Efi bledi dhe maestro i japin shfaqje në përmet. Ngjite në skenë dhe japin show dhe fansat shmëndet pas Efit e cila nuk heziton as t'u afrohet dhe t'i përshëndes. Se si që dim, Bledi Mane dhe Efi janë përmetarë të dy. Efi është një ndër vajzat e showbizit shqiptar më e pëlqyera dhe ish banorja Big Brother VIP Albania, më e dashur për publikun shqiptar. Por ndër të tjera mund të themi se Efi, Bledi dhe Maestro kanë dhënë një super show në përmet.